Një atmosferë festive pritet të mbizotrojë në brigjet e liçenit të Shkodrës, ku do të zhvillohet festa e liçenit, i nisur sot dhe për ditë bashkon traditën, natyrën, muzikën dhe argëtimin në një nga zonat më të bukura turistike të qytetit. Aktivitetet do të zhvillohen në sheshin e Shirokës dhe do të përfshin panajirje me produkte vendas, aktivitete sportive, ekspozita kulturore si dhe koncerte të hapura për publikun. Është një aktivitet traditor, do jetë me i organizuar me sporte ujore, do ketë artizanat, do ketë panajirin e fotografive të shpende dhe të botës së egër. Gjithashtu në darkë, ditën e parë, do ketë cirkon kombëtar, që është i ftuar për të kënaqur të gjithë fëmijët shkodran dhe jo vetëm. Ditën e dytë, dita fillon me panajirin e artizanatit, gjithashtu dhe me sport ujor, që janë bicikletat në ujë dhe me kanoe. Pastaj në darkë do jetë një koncert shumë i bukur me muzikë qytetare shkodrane, që do jenë këngëtarët e mirënjohur Mukaddes Shanka, do jetë Agim Molla. Gjithashtu është edhe orkestra lëvizëse me 4 anëtarë të saj, që është Mark Ujka, Mark Prendi, Duljem Puka edhe Ermis Piran, janë djemë shumë të talentuar që do performojnë në qendër Shirokës. Pastaj ditën e shtune deri në orën 4, pra që nga ora 10 deri në orën 4, do ketë sërish panajiri artizanati, do ketë këto sportet ujore që janë që ju ftojmë të merrni pjesë të gjithë, si dhe xhiro me varka. Për 3 ditë me radhë, ky aktivitet kthen vëmendjen nga zona e Shirokës dhe liçeni i Shkodrës më i madhi në Ballkan, që për Shkodrën është një potencial turistik dhe çdo vit e më tepër po merr vëmendjen jo vetëm të investimeve të Bashkisë Shkodër dhe qeverisë shqiptare, por edhe për turistët e shumtë që e vizitojnë këtë atraksion turistik.